Mirëdita dhe mirë se vjeni në kuzhinën time, unë jam Rimonda. Sot e kam për juve një recetë për baklav tradicionale shqiptare. I kum qitë një dy receta për baklav, po atëherë alon nuk besoj shanë veti që mui me qitë edhe një baklav kështu. Për që ata e kum pas bo ma shumë e petat gatshme, sepse dhoba i ke shumë shpetë. Që ta është thash, pa e provu dhe unë një ketë përqesim baklava me peta kështu. Përsh me thonë, jo të gatshme, po të fresë të vetë që i baj. Për që ata e kom qit një, edhe një kalzu, jo mjë kalzu drit, po pju tham, e kom qit për hetë parë. Edhe kom i njizu, për që ta, që ta është jam të folim që të fillim, e kom i njizu, e gjithat punë, e kom boj e kret, por i kom qit shërbet e kret, ama nesër henes ka me provu në shije që shashtë. Si mos të mdele mirë, besoj që këtë video nuk ka më kon online, do me thonë ka me fshin, edhe ka me qitë nëjësën tjetër, sepse pse me qitë ashtu. Po, si dele mirë, kam me qitë në YouTube, e tani mundi me provu edhe ju. Sidomos, ato që kur nuk kanë qitë baklavë vetë, një misë që të në kamerë. Okej, sidomos, ato që kur nuk kanë qitë vetë edhe kanë qef me provu, se hem shkru një Rimond, videot e tua janë shumë kjartë, edhe besoj tani që hapë mas hapi, mundi me këshyrë që shibaj e tani me bëhë dhe jo. Për tepsien teme i kom përdur 7 ves, e shenja të kitë në video, edhe për bërë se t'ja shkru juve si kur seher aty eksakt. Po, si ta keni tepsien pak matë vogël, merë një 4 ves ose 5 ves, si ta keni matë modhe, merë një 8, a 9, a 10, edhe 2 komplet, a 1 komplet, aty nuk pësoj që lunë shumë rol, sepse unë e kom vetë tash vjerën teme dhe nanën teme që shqibojnë. Edhe interesant të dyat gati njësoj peqeqim, për që ta dhe unë e qashtu e kom qitë. E kom vetë po edhe ingjën teme, ingjën ime është pak ma e vjetër, edhe ata e kom vetë që qeqetë, edhe ajo peqet ke qashtu, veç kasë nuk peqet ke, jogurt. A më kështu krejtë si unë, veç pak ma shumë vetë, sepse ajo të pësien e kamat modhe dhe i ban shumë të mira. E, shka dishtë amë ju thënë tjetër se më po, si tjeni vetë që i ka nusë të reja edhe thoni, a, kur s'kom qikë, po kam qef pa tjetër me provua, mo vetë diqysh, ku e di, nuk s'po moj potu të në këshërne, nashtë e keni naj shoqa dikan, ose, kështë thonë, naj non, naj vjetë, naj kunot, naj dikan, e thoni, hajt, a ku provoj nga bashkë, e provoj një bashkë, edhe e doni, në fondë që t'ju delë mirë, po. Edhe tash ndo këtë kry se në fillim më së foli më shumë. Të fillojnë nëjë me recetën edhe anë në fund të thamë një 2-3 fjallë. Ose një 100. Tash të fillojnë. Tash të fillojnë edhe mas parim duhen 6 vesë, po jo komplet, vetëm kë i kuqi. Edhe të qesë shtu kë kamera. Qëtoj qesë mas pari. Brumi mundet më bëhë dhe ndorë. Muni që shu këmsu dhe për ato tjerat, për ato qikateria që zdin, në ato tjerat video, me mikser dorës njëherë, kapak, tani në fund edhe njëherë me dorë brumin me nxesh një 10 minuta ose 5 minuta, 10 minuta janë. Oke, 6 vis vetëm i kuqi, tani një komplet me të bardhin që shtonë, tani një gotë qëmsht, ja shkruja të poshtë si kurserë të përshkrimi videot, sa o mililitra i ka që kjo gotë, se s'pëdi prahësisht, tani një gotë vajë, edhe që të gotë të këthejt, alon që të në qësh në tepsi, se aty masa një riniti këto kulaqët, kulaqët e vogël, tani një gotë kasë, që të përshka një lukë të vogël, ashka i kasë qështë, veç pak, një gotë kasë, edhe një herë t'i përzi që ta bashkë, qështu, edhe tash i qesë mil, këto i qesë, oh, gjys. Së moshka krejt. Një gotë, për afrësisht. Për të shkam qitë kitë me lukë. Dy gota. Tre. Katër. Edhe një. Të shto. Pes gota mil. Edhe një pruhër për pjekje. Një pecif, eta një përzini krejt mirë. Vjeraj me spiqit këheqë. Në ona ime pjaqet ke gjys, unë janë qas njo. Edhe tash e përzina. Edhe njo. 7, tash të përzina 5. Se 5 më do ka pak si dhe të taman.
që tash ngjitet pak, po jo shumë, edhe tash ta hiki këtu prej forme. Ndokët nuk pas na i ngjizu, nuk e di sigurt se i kam durt me vajtë ashtë në këshyri. Tash e qas brumin këtë qëto. Si ta keni bo brumin tepër të fort, ose si që ka dalë tepër i fort, muni me lonë një 10-15 minuta me pushu, ta një bot pak me elastik. Si ta keni qështu si kur une, pak si të lakt, muni qëtu me ly pak me vaj, atë ploqen, avejnin, kuj përgaditni. Edhe e qet një brumën që është në ta edhe e nxesh një veç edhe paka, më jo shumë. Tani e trosin që është edhe e doni për gjysë, edhe një herë, edhe një herë, si në katër pjesë. Ta fshin veç pak se parë dhe që shumë se i tini që i tini. Jo, shumë vaj. Tani ka njo, i merni edhe i grejni që shto si kur përsimita që i kena pas bo, edhe tani i dani, i bani kritë si kur kulajët vogër, pak më hëndoj si ara pra përse shto, se si ara pëshyna që shto që kaq. Ok, edhe i leni me një tepsi, tepsi e në keni bo me vaj. Edhe që shtu vazhdoni, e bani këtë brumin, komplet, dhe i vim pënd. Këshënë që shtu. Tash fillon hapi majron, pejtat këna me shtrin, sepse brumin edhe që të kolash të vogël, pra fërësish për një gjysore janë bo. Mi bo ka dy vetë, belaloma shpejt shkojnë, thash që ka dhejë ku morë që shtu një tepsi, bar me morë edhe një tepsin që ashtu si 4 orë, si mësë keni të rëmullak. Atëherë, kur ti shtrini pejtat, kur ti t'holoni, i t'holoni veç me një drejtim, jo për shembol në ta në ondë, që më bësi rëmullak, po me një drejtim ta një dalin si 4 orë. Që kjo ish 40 cm e gotë, mesatari ish 40 cm e gotë, që shtu. Edhe këm ly pak me vajt, alon që të në qosh. Edhe ta që filloj me peta. Këtu i tolloj vetëm një sheste, po ban një aqit edhe pak mil këtu një sheste edhe me tollu. Ta që nuk përdi sigur të mja vaj jo, mirej me ta pak në fillim i tollon si me mil, nëna i me ta jo. Une asë në fillim, asë në fund, s'përdi ta që sigur të mdo këtë pjanisi. A ta baj që ashtu? Aj, ashtu kështu kom e dalë dyqysh. A di një shka pëllon kretë. Pelon që shto, që shto pelon. Edhe e kam një qësi si kursit, një tash ta qes me luk, po tani më më tek që kjo, edhe më duke të funksionan shumë mirë. Si të keni qësi me qësi edhe ju qëtë një ose, me një luk. Kam i tullu petat, këtoj pat, tash ka fundi pra fërësisht jena, hapat e fundit. I kom bo këto kulaq, këshën një, 2, 3, 4, 5, 6, 6 rejna ka 10 copa, dhe me thënë 60 peta, kam i bo 30 me 30. Ose 25, tani qes pak ara, 5 copa, apet në mes, tani ato kryesorit, 5 copa, apet, e tani 25 në fund. Ta këshyri në këti sigurt, ato i muni qështë keni qefe dhe ju mja bo. Tash kam i tollu ka 5 copa, ka 5 copa bashk. Ok, diko është pitollaj ki ka 10, ka 20, ka 30, i kum pa do turke. Nona ime ka 5, vjera ime ka 2, la vjera ime pak me zoja ka 2 copa po këpoqna, për që ata une ka me bo pak ma shpet, ka 5 copa. Edhe të fillojmë. Si mos keni që si atë logijem, bane dhe me asi tjetër. Una tjetër një akëm dhe një shoqës, e las me ka këthuj. Që shto? Boj, joj, joj. Edhe filloni me atë rinë në parë, ato kulet që keni bo mas pari, sepse kanë pushu ma shumë qika. Që të pasna që të pak se shumë. Që shto. Edhe i rritni njëherë këto petat. Sikur një pjatë e vogël. 5 copa. Shto një. Për shembol që tash 4 orë, tani veç në që dritim që shto e rritni. Edhe pak si kështo. Ama i bjeni në fije si më s'keni bo korve që këshërni sa më bo si rullak. Pak në ton, pak nej, pak shto, pak ashto kam jo dalë. Edhe tash për shembol që kjo është.
gati, qëto njona, para, edhe dytën, qëto një sheste, edhe e talani. Që kaq, gati si kjo tjetra, edhe vnoni që shtu për mi. Tjetrën. Edhe që kjo e fundit, pes copa, normal se bata njët me qit baklav, sepse thash qatë vjerajme, shkoj të akshyri nejtë, kësme të kam e shku së mëra me këshyri ma herët, po e di për afrëse që shëban edhe në në tejme, se kom pa vëq njëherë këna pas qit bashkë. Edhe se bata njëtë, se thash qesin edhe ato dyja, po që thash që kam fëmi, e kam e dini, e kam një vajzë, edhe thash për bajramin e parë ja hongësha zemrën, kam ja qitë nana një baklav. Ajo nuk e ha, nuk e ha, po kishe pedini mo. Ja qesë që aty të një qesë në foto, edhe ja kom njësë bashkë për zemërësisht me qitë. Edhe tash me bismila ishala, ndërë që ashtu që ishe para me noj. Ok, tash pes sopa, i të halloj që shto kretë. Sa të pësia do të me rritë këta? Si mos keni që si atë logie me atë tjetërën, veç rrinë të javon që shto, veç të këthyrë. Njëherë me njën, njëherë në tjetërën anë. Ja si atë logie tjetër. Me që ta unë e tash pak ndryshja baj, që shekën dhojë. Që dhe pak të ati. Edhe për ato që qesin ma shpesh me qesiko ka shumë interesant. Anë si që të pak si shumë. Copy paste-ën, e vënoj që to. E si e li pak edhe shkoj dur t'i zgatë kështë në që shto. T'i shtu i anash. Më do këtë kina pas qitë që shto t'i shka. Si kina po do pejta. Spëti sigurt. Në shesi i qesin shumë, sepse mës më gjitë pejta, edhe ta një ju bo t'i litër. Më shka që të pak. Edhe tash që kjo është prapërsisht sa tepsia, tash ta qatë që të kjo të avullu, tepsin e kumbly me vaj, edhe e qes pejte në parë në tepsi. Pak e pas në rritë shumë, ban me rritë edhe pak në pak të tjetërën e ditane. Më konë që është tepër, tepër, për që të parën tash që shtupelon, kur që është, ja prej rritin, a qatë është ka të jesë një rriniti këtu mërinë. Po që kjo njëherë për njëherë, është oke. Edhe vazhdojmë me 5 sopa tjera. Edhe pak qëta. Edhe ta është që shtun ka 5 sopa. Tani i rinit një apet 5 sopa, apet një... Sa pibe? 5 her ka 5 sopa. Po bohën 25 sopa. Tani pak arra, apet 5 sopa, po tani ja kalzoj. Unë e tash edhe t'i rinitë edhe një 4 herë që shu t'i vënoj, tani ja kalzoj hapa tje, sepse me i ngjizu shumë tani edhe kamera më duke t'nallet, se s'ka shumë aku aty, e tani ja kalzoj hapa t'ni herë. Hajt. Tash i kam këtu 25 peta, edhe t'ja qes do aura që shumë, tani ja qes 5 sopa, edhe ja qes tani krejt aurat, edhe veç një 2-3 grushta që shu jalo, për mas... 5 peta va pet, po ja kalzoj ma mirë. Që kjo pak si e madhe. Që shto një pik, edhe tash një 5 peta tjera. Ti të halaj. Që shto që të 5 sopa. Tash arat gati, kretë ja qesë, veç i lonë pak për apet mës 5 sopa. Edhe do që s'ko mujtë mi blu, tash arat i ku morë kështu që janë, edhe i ku mblu, mas mirë t'jo është që ashtu mërëni, sepse ta një aromën hënez e qesin, i del aroma, sa i morë këtë kështu të grime, të gatshëm, ma mirë i mërëni edhe i grinjë vetë. Si t'keni makine, dini atë kuqën që përdori shpesh përdojnë e qatë makine në kuqë, si mos keni qasi makine, mërëni një kjese, edhe është një arat në ta komplet, dhe ta një, më shoni me atë logia, me nëjë që kështë vogëla, me të shka që atë hajtë. Bohën. Për bërë si kërse herë ja shkryja të poshë, po në këtu i ku marë 600 gram ara, me deshtë muni ma pak, 500, 400, ose banë edhe ma shumë. Ama ma shumë se 1 kg nuk isha qitë, se një do këtë që bojë tepër. Qështë? Ta është 5 sopa,
qatë arra, edhe tani kitë petat apet ka pas sopa deri në fund. Tash nuk pedi a kum fol në qëtë kamerë, në qëtë video shumë. Jo qenë pëllisht me fol shumë, po një kalzu sa ma letë, sa ma shumë hapa. I qita qëtë në pes sopa, me një shiste, edhe tash një ka një që shtu t'i talu, vetër t'i këthuj. Kur t'a diktoj që peta për shembol është pak që s'ka shumë një shes, i qes, a më ju tepër. Edhe tash qëtu pak, qështu nuk shkoj ka pa. Ka pak si një shes e qëtu i qes në peta, edhe një për mi një ka pes sopa. E diktoj një brumen, sa ma shumë që ka pushu që për shembol këto dhe të petat e fundit, sa ma shumë ka pushu, sa ma shumë ma elastik është, ma mi rritën edhe zgata. Qërënë, një pik, një shesti edhe që. Edhe për ato që kanë përvoj pak ma shumë, nuk ka ide kje që si të mos ma vëmë për t'i rrit një petat, me morë një që si site, ose si site qajt a dishka, edhe me ta mi qitë, mos mi qitë tepër me grushta, me luga, me dishka. Që neve që në marë qështu. Edhe tani ju në i këtë tjetërën. Edhe kësaj, e tani edhe këto i zgati këtë. Se kur të pësia këshëne. Së më kanë mejtë më shumë. Juhu! Edhe në fillim. Ke përfuni. E rriti pejtën pak qështu. Ka tjetërën. Dhe në shesë e ka bolë, për tash edhe pak sepse që kalzoj. Këni pa më duke të fillim kalzova tash që shton. Edhe shko një primi disit. Anash, durt ka pak të trusë që shton. Edhe tani rritët kjo vetë. E diktoni me, ndore diktoni. Duhet mja po pak ma shfesh edhe të qelë. Tani për shembol që shton. Hopa. Qyqe. I këthej një ka tjetër anë. Edhe për me rrit një soj që shton. Vazhdo një disa tjo rritët prafërsisht si të pësia. Tash edhe 5 petat të fundi, tani gati mërina ka fundi. Qështu, edhe qëtu, edhe përrajë në kovë bajrami tani. Dukët kamera nuk e gjizoj. O, qyqe, thash e qëtu do gjarëp e kom shkri edhe kom qitë si kun sitë. Qëto, tani ja qita një 5 luk vaj, vaj lullë djeli. Muni dhe pata heq, ose pak ma shumë, unë 5 luk ja qita, edhe qashtu. Edhe tash e marrë baklavën, edhe prej. Po para se ta prej e kom pa një turke, me një qësit qështu dishka, e marke edhe këtë rejthin, ja shtim këtë qështu pak si në qosh. Edhe tash që ja vaj edhe unë. Jo krejt një shtim te, përveç pak. Edhe tash e prejni, këtu e prejni që shdoni që shkeni qef. Unë ju akum kalzum do këtë një variant. A me një asë video tjetër, kërë kumë bo baklavën e gatshme. Me petat gatshme, edhe që ashtu ka me prej edhe këta. Veç merë një fikë që prejnë mirë. Për që të e këmë morë në që të madhen. Tash e rypa një si vizore. Edhe furën tash ju kalzoj se boni. E këmë shlu në 200 gratë për menzej, e lypa një vizore për me bon kështu akorat, edhe bash zymetri në këtë baklavën, a më nuk gjitha për që ta tash ka me prej me sy. Edhe, tja ka dhej një onë në shëvaj, tani këto tjera t'i baj për kamereq. Qështu? Sërë. Shani, qështu, e prej krejt, edhe në këton, ta vazhdoj pak ma shpejt, ta mushi kamerën, qatë ku ta prej, e ta një hapa tjerja kalzoj.
qene. Paka, qështu. Ta shkrej qështu, edhe ta një aqes gjalpën komplet për mi, edhe është i në furë. Ja ka zoj hapa tjerë, vishë ta mushi kamerën se më nalë. Ta është e kom prej, edhe ja qes këtë gjalpën me vaj që e kam për mi komplet. Për bërë si kur qdo herë ja shkruja të poshtjuve. Furën ta është e kam 200 gradë. Edhe njëherë është një veç pak, disat kuqët. E masit është kuq, e nali furën. Edhe tani qashtu e vazhdoj të pjekë. Po, ja kalzoj hapat ku të nxerë june. Shëni, edhe sepse kum kullu, ka mejt këtu pak që si si e bardhë që është. Ju kum pas kalzu njëherë. Qëta mos ja qitë një qika, sepse mja qitë tani ju mejt për mi baklava si me pikat ziza. Se që ato kallën. Shëni, pak nuk po muj mja hek krejtë. Pëndesh normal me lonë mirë me kullu me një peqeta dishka. Po, si ja bona pi fillimet, e tani mejta. Qështu ka maska pak. Krit lyne mirë. Kështu në këtë bardhën që thash? Ta u paka. Jam të mënu mja hik. Ja. Ska shansë për që ta i qes vaj. Qatë ku nuk pa ta gjalp, ja qes pak vaj. Oke. Tash, qështu tash t'in fur, e tani ja kalzoj hapa tjerë. Tash që kalzoj 15 minuta për afrësisht u konë 200 grad edhe u kuq pak a vesheni për mi që tash e nali furën për 200 grad e nali e baj 120 120 edhe tash qështu për afrësisht 1 orë e gjys dhiri në 2 orë pjekët ka dal ka dal Si ta sheni mas një ore që ju kuq shumë për mi, mundi mi avnu një foli aluminium që ashtë edhe me vazhdu pjekjen që ashtë tonë. Ta është për shërbetin, e kam këtë në të njërë vogël, edhe kam 1 litër ujë, edhe ja qes 1 kg dhe shëqer. A kësë shumë, po që është do baklava, edhe gjys. Pak. Ta është edhe të gjysin tjetër. Edhe ja është të të një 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 që shtonë. Normal, unë ja qes një 2-3 flegra, po vjerajme të ja qes një limon të shëbetja në kryesoria, e po që të një të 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 një të të një që shtonë. Unë bjene e farë që këndu këtë së paska fara, e së në presën. Edhe limonat të shumë dhe në cilë në mërbija, të shumë shumë të një. Ta përzi pak. Edhe limoni qitet për shërbeti mës mu kristalizu e shëqerin ta që është. Ta është e kom shlu mas shumë ti, ta priti diri sa të vlon, edhe si të ka vlu 2-3 minuta e nali me njëherë edhe lën shërbetin muftof. Në qatë ko baklava të pjek. Që ta është këshëne ka fillu që është me vlu, edhe ta është e nali edhe veç pak që është e lën një as 5 minuta edhe ta një e shty që të me një qash në të ftofat edhe u kry tash tika baklava e më konë një 2 orë në ta edhe parëzit e kum hek që të një qash s'pja kalzaj heq që të qëto e sherni edhe kum këshyri për funi ta këshyri nejse si të ingjizojnë ashtë i prezyti si të kam ko ja kalzaj edhe për funi që o pjek e këshyra o pjek edhe për funi, por që ta që të pikë që të e qova për pjetë. Tash, une këtu e kam baklavën e nëzet edhe shërbetin e ftoft. Tash, si mos keni ku me përgatit edhe shërbetin, atëher e përdorni shërbetin e... Jo, atëher e pjek një baklavën, e leni mu ftof komplet, edhe tani ja qet një shërbetin e nëzet. Po, për që mbëllë sot e përgatit një baklavën, e leni që shtu muftof, nesë shërbetin janë reqni, edhe kur t'ka vlu shërbeti, me njëherë e hekni, si kur unë parëzi që ka vlu, e hekni, nuk e leni heq me pushu, edhe ja qetni, që të më ka thonë vjera ime, ja qetni një gotë ujtë ftoft, për qatë vlu më ndi qysh mja preja, ku e di që shtu dyshka tha. Edhe tani muni mja qitë baklavës të ftoft, shërbetin e nëzetë. Po, e ose si kur une që tash, baklavës në zetë, shërbetin e ftoft. Ose të vakët. Okej, tash, të filloj qika. Hajde, bismina, përdoj këtë shumë mirë, këshër në kamerë.
2 orë këshëni ju shprejtin që shte keni. Këshëni për funja ju ka pjek edhe për miqë shto pak të kuqët. Do ka pak si e bardhë, po edhe shërbetin ku t'ja qësë një pot me e mirë. Se me hitë smajka. Smajka zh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 
men edhe kujtim sepse baklava ime para u çkëlqika me peta kështu gatshme. Hajde. Ka çoshi çtym vetë. Çose herë janë diçka si të thata, kush nuk i do këtë tën kam edisi. Edhe musafirët, ne mama ka ma ke shkruaj dikush e kum lexu çata ta dish. Oj Rimon, të faleminderit shumë, po falenderona në emër të nusë të reja që po na pështon me do receta, tash edhe unës jam të qitë pare shka, po ka njerë në isen edhe po na pështon tash qika, kur të shunonat e tu na ja bojnë kur t'i qesin baklavë musafirve, kur nuk ja qesin që të të qoshet, po gjithmon që këni kam i disi, ka dy lyma është taman si do dikush ma shumë, tani muni ma shumë i qitë edhe ja petë mi jam ja qitë edhe një. Muni me qitë qëtë baklav për... Si të keni qef bashkë tradicional, be bodi shka. E qëtë një qëtë baklav për shimbël për bajram. I kanë do grabia si të vogla, do kiksa të vogla. Nashtë ju muje dhe që ato mi qitë për shimbël. Ato në kje se ishte një kur shkoni dikon, mja që. Baklavën rune për vetin, shpët juve, kur t'ju vjen dikosh, edhe qëtë një kam i disi. Të tjere t'ka që është i fshini vetë. Muni me qitë edhe një qasi, Një që pa të imrin. Një tatli, edhe tatlijën e kam këto videon. Edhe të një Naj torte. Normal mi afton edhe që një baklav. Më varet sa familjen e madhe e keni. Po në shqiptar që keni a ka një zanat me të pru. Se mas mirë t'i është. Ma mirë është ma pak. Po me kvalitet. Sa po shumë e keq. E po kuptoni? Nuk është mirë. Ka njerë është mirë veç për shembull një diçka e qetë. Një qatë e qetë një qështë duhet. Sa mi qita aty një qinësejnë, tani krit me t'gutme, vëq sa me thoni, edhe e kombo qëta, qëta dhe qëta dhe qëta një qinësejnë aty. Mun për vjeti dyqysh edhe më dhimët shumë e qiti shka pashtë. Edhe më do këtë që baj video shumë i ca kujtojnë, a këta po knaq, kanë të hongër, e të qite, të bo. Më mbëlsira, ju këmë thonë shpesh në video. Mas shumë ti, ha më vikend, edhe qes në vikend, ose për nëj rast. Edhe në herë kërë të më tejkë, vëtë amon kështu për ditë nuk ha. Edhe ushqimin, munona qashtu sa po për dy persona më nadalë. E ku qesë ma shumë, japë këshijës, ja qëjtë e nona, të vjera. Amon kohën e fundit nuk janë të bo pa shumë. Edhe se që më kishë kru diko shoj rimon, të shajshë të rashë, hajte. Të shë dhe baklava fundë në ma jepë. Kjo të shërbetin, tja qesë krejtë qështu ka dalë ka dalë, e tani e pi. Edhe mos gaboni me mlu. Mos e mloni me diçka po linë çështo, sepse i veta nonën e vjetër time shka janë kon gabime që i keni vënë fillim. Ka një herë kur ta mloj çështo, për shembull kur ta mloj çash baklavën që është nxehtë dhe me vale me këtë shrupin unë të më kon çito petat e para këtë ju çohën. Edhe prishet baklava. Sa shani hash me për çeta. Çështo edhe linë çështo në ftoft. Si ta keni në vend më të ftoft ban edhe në frigorifer, mund duket nuk më thënë çetë psi. Por që ta ka me lonë që të në kuzhinë. Edhe banë me qitë 2-3 ditë për para, 4 ditë për para, muni për shembël edhe me qitë baklavën, edhe një javë për para, e tani 3-4 ditë për para mja zi shërbetin, që shtë unë një aty. Unë e sa dhe kom qitë pak si për shpet, sepse ka me taku dhe një shuqë që qëtash në qytetë, po banë, ose si të keni ko, mas mirti për atër që kur nuk kanë bondish ka me vruma baklava në isen. Planifikoni një dit edhe ka dal, peta ti të hollu, shlënë nëj muzik, ose thënë nëj shoqe, provone me nëj shoqe për herë par. Se me ka dal, tu ku i dis, ju del besoj me e mirë. Edhe imi a dulve që. Edhe që të shërbetin e fundit. Ato që i kanë tepsijat shumë të mdhoja, ose matë mdhoja se të të mjatë, se i mja. Muni mja qitë 8 vis, ose 9, e tani për shembull 8, veç të verdhin, atë veç kuqin, 2 ja qëtë një komplet, atë bardhin mëse gjuni, nesër muni me fërgu me speca, me nëjsen. Tani, shka kështë të thonë edhe dishka, se po haroj nëjsen, për fillë e saro kjo, ato që i kanë qitë se herë, ju hiqë mëse këshirëni. A po, kur t'ja qëtë një tani,
Atë, për shembul, te dëviz, tani normal, kuptohet, vetë do të mi qitë edhe ma shumë mil, aja djetë mo. Që të ja prisha kitë, që të peqë të më pesheni, kishë pja drejtoj, atë ja hjeki krejtë. Jo, me qështu, hecë për pleki. Po, tani qatë një edhe pak ma shumë mil. Këshën e milin që ashtë mi qitë që më kom brumi jo tepër i fort, amon edhe jo tepër i butë. Mos më në gjitë në dur. Edhe tani ke që ashtë kadal kadal i bani ato kolegjtë. Tani, për ato që kanal në Gjermani edhe thonë që rrimon që ka një shesja shpeshëm këni vetë edhe se hënë si cilën video ju kalzoj. Në Gjermani e ka imen shpajzë shtjak. Oke? Okay? Fajnë shpajzë shtjak. Muni me gjithë kudo. Ka, në real, në Aldi më dukët ka, bëse që po, në Lidl, në Rive. Sikur se herë, si mësa dini gjuhën mirë, bane një screenshot edhe kalzoj një, thonë për do një që tam për do me ble. Ose mëso një fjallën edhe thonë ich suche shpajzë shtjak. Ta është alome përshu këtë baklavën edhe është gati. Heshëm për do këtë vitë që tunë se pas në prej paleso akurat. Së më do ka bashkë në takshimi pikon altit. A pesheni, mirë për do këtë diri dikon. Kisha mujtë alome heshëm e prej. Për dhe që është të gullë të kishe aku telefoni më më shky me këtë. A më mirë për do këtë. Tash u kry video, shpresoj shumë që ju ka pëlqy video, ju ka pëlqy receta edhe nese si ta provoj edhe si t'un ka dalë mirë, keni me paket video edhe tani në ashtë i provoni edhe ju. Për krejt ato që festojnë urime me fat edhe me tanat mirat, Kurban Bajrami, shala kaloni sa ma mirë. Në kanalin tem keni plot idea, shka muni me përgatit si t'keni qef. Për ato që thujnë abri mund që si baklaves, moj zdi shumë ranë njëherë lene, nashtin mot, po muni me qitë, si të keni qef një takli, o shumë e mirë edhe shumë e letë, e kam këtu në kanal, e baj dikun për linkën qëtu dikun e qesë, sa një klikoni. Po, qata, ose najse në tjetër, nëjta më dërriz, edhe ata e kam, qato shkujnë mas shumë ti. Edhe, adishëm ju thonë, po do këtë shumë e mirë, shërbetin diri nesër e pi, diri mas nesër bëhët fantazi, edhe, e di, tash me lidu vetën, spianisi, po. Po diktohë që këmë kënë e mirë. Ska ku shkonë, ska ku shkonë ma. 1 kg e gjysë që qërë, ska ku shkonë. Po, okej, tash, si ku qdo herë, fajnderit shumë për që kemë, shpesoj që jeni mirë, jeni shnosh, edhe mund kishtu dikush ojri mund, po do kë shumë shnosh, mësha shumë, fajnderit shumë, kryesoria është shnosh më kënë. Edhe nuk kam dhimta, s'kam kur gjonë, jam e lumëtur, jam mirë, qa janë kryesoria, veç shnash më konë. Okej, tash që të bajram, im shojna baklavap, edhe të atlijap, edhe shkat në qesin, edhe tani ishala në javën tjetër, qesë receta pak ma shëndetëshëm, po, për gjatë ditës shka ha. Nashtje baj një si vlog shka ha për një dit, edhe që ta nashtje keni qef me po. Tani e dini edhe ju kalzoj që mrena javës nuk ka shumë mbëtësira, gati hiq, po. Okej. Ka shukry video, edhe ishalla miru pafshmin, javën e ashëm, ose në video tjetër, si të mujme qitë edhe do kje kësa, po së besoj që kam e mujtë, së kam shumë kopë, këtë ditë lindje kanë qëtë javë. Okej, edhe miru pafshim në video tjera.